Në kuadrin e 100 vjetorit të themelimit të policisë shqiptare është zhvilluar dhe në komisariatin e policisë të Pogradecit ceremonia festive. Në ambientet e komisariatit të policisë u organizua një pritje për të ftuarit e pranishëm, punonjës policie, ish punonjës veteran, përfaqësues të pushtetit qendrore, lokal, të institucioneve shtetërore e të tjerë. Të pranishmit i ka përshëndetur shefi i rendit Agron Hima, i cili theksoi se policia shqiptare do të vijojë të punojë për sigurinë e rendit e qetësisë në komunitet. Është në traditën dhe në tonë që këtë ditë të nderojmë të gjitha ta punojnë policia që ta njëtë e tyre në mbrojtje të jetës tonë. Sa më shumë kalojnë ditë, ta që më shumë lapsohet veprat e tyra në pjedestalin e ndenjë. Ata do të në shemë dhe lasve të bojimi, frimëzimi për ne, për breza do të punojnë policinë shqiptare. Gjatë 2013-ës janë evidentuar gjithsej 355 ngjarje kriminale në rrethin e Pogradecit, nga të cilat janë zbuluar 338 ose 95%. Janë proceduar gjithashtu penalisht 350 autor dhe janë arrestuar 120 prej tyre dhe proceduar në gjendje të lirë 225 persona. Të dhënat nga statistikat e Komisariatit Policisë të Pogradecit, pohojse janë shpallur në kërkim 5 persona dhe prej tyre janë kapur 3. Statistikat vjojnë se gjatë 2013-ës kanë ndodhur 30 ngjarje aksidentale, ndërkohë që për vitin që lan pas nuk është regjistruar asnjë rast të vrasje. Ajo që vjen tre pohojnë përfaqësues të Komisariatit të Policisë është fakti i një ulje të tendencës së krimeve kundër personit për vitin 2013. 12 raste janë evidentuar sa i përket krimeve të rënda për 2013-ën, me 9 autor të arrestuar dhe 2 autor të shpallur në kërkim, si dhe vetëm një ngjarje e pazbuluar. Për vitin 2014, prioriteti punës së Komisariatit të Policisë së Pogradecit është bashkëpunimi i policisë me komunitetin, përpjekja për të zbuluar krimet e vjetra, ku duhet theksuar se janë 23 krimet të pazbuluara, të cilat janë vrasje e flagosje pas 93-shit, pra në periudën 93-98, dhe rritja e potencialit të forcave të Komisariatit të Policisë për ruajtjen e rendit dhe qetësisë publike në Pogradecë.